Edhe 5 ditë kanë mbetur për regjistrimin e popullsisë. Mirë po, po kërkohet që kjo afat të shtyhet për një kohë. Për të përshpejtuar gjithë procesin në komunën e Prishtinës dhe të Prizrenit, janë hapur zyre për qytetarët që ende nuk kanë pasur mundësi të regjistrohen, të paraqiten vetë në këto lokacione. Sipas disa informacioneve, janë përgatitur disa shkresa që sot pritet me na dërzu apo nesër nga disa komuna që kërkojnë më shty për disa ditë rrisin popullsisë. Në aspektin statistikor nuk paraqet sfidë, do të thonë më shtyt disa ditë regjistrimi. Edhe ne do të shqyrtojmë me vëmendje ato kërkesa, edhe shikojmë nëse ka ndonjë bazë, ndonjë arsye të mirë për më shtyrjen. Sipas ASK-s në pjesën veriore të Kosovës, edhe pse me hezitim, ka qytetarë që janë regjistruar. Derisa nga diaspora ka arritur numri 400.000 qytetarëve të regjistruar. Në pjesën veriore ka ende hezitim, me qenë se qytetarët kanë shprej nga dishmëri disa herë për më regjistruar, një pjesë e tyre është të regjistruar, edhe i kemi ende regjistruar të atjenë në teren, presim edhe këto ditë dhe me thonë, gjitha të ekonomi familjarët, a individ që janë të interesuar për më regjistruar. Për diasporën, është kalu numri dhe me thonë, nbi 400.000 që janë regjistruar në sistemin online, edhe përmes formularit S1. Deri më tani janë regjistruar mbi 1.420.000 banor, proces ky i cili ka filluar më 5 prill të këtij viti. Presidentja e Kosovës